Covid-19 ka pregur thuajse të gjithë Shqipërinë, por fatmirësisht jeta vazhdon. Një prej jetëve e cila vazhdon është edhe punimi artizanal i çiftelisë e lahutës, sofrave të drurit, por edhe pjesës artistike, e cila ruhet me fanatizëm, por përcillet edhe tek brezat. Report televizion në rrugtimin e tij të raportimit për situatën e emergjencës, nuk do të mund të mos u ndalte pranganiut, artizanit nga zona e Thumanës i cili kalon shtëpin për të punuar. Ai duhet të punoj me gdhendje në dru për të siguruar të ardhura për familjen. Kështu ne e gjejmë teksa punon për të ndërtuar çiftelinë e lahutën, instrumente të kreshnikëve të maleve. Ai na tregon punën e tij në këto ditë të vështira. Këto ditë, këto javë, ka pas një çik shitje, si është situata? Jo, nuk ka. Nuk ka lëvizje, ka lëvizje pak, nuk ka. Për shkak lëvizjes, a? Për shkak lëvizjes. Po si e siguroni jetesën këto ditë? Hiç, ato që kena pas. S'kena. S'ka këto janë gjëra shefi, këto nuk shiten tash vetëm kur të vinë njerëzit. Por ai respekton orarin e vendosur për të gjithë ata që qëndrojnë në punë. Kështu deri në orën 12:30 të ditës, ai e mbyll punën e tij krijuese për ta vijuar atë ditën tjetër.